Për mua dhe besoj për gjithë secilin në këto kohë të vështira për vendin, është me rëndësi që të vim, të përkulemi dhe të shprehim nderimet tona për njerëzit të cilët ishin jo vetëm arkitekt të shtetit të pavarur dhe të lirë të Republikës së Kosovës, por në të njëjtën kohë ishin edhe simbol i urtis, maturis, e mbi të gjitha simbol i bashkimit të të gjithve rrëth një kauze të vetme që ishte liria dhe pavarësia e vendit tonë. Prandaj sot bashk me bashkëpunëtorët e mi, erdhëm që të nderojmë presidentin Rugova, themeltarin e shtetit të Kosovës, njeriu i cili në përmjet një politike të pashembullt arriti që t'i bashkoj të gjithë shqiptarët rreth një kauze të përbashkët, dhe në të njëjtën kohë arriti që në kohra kur të gjithë do duhej të flisnim një zëri ndaj hegemonisë sërbe, ta bashkoj atë zë dhe mbi të gjitha të sigurohet që ai zë të jehoj edhe në kancelaritë dhe zyret më të rëndësishme të botës. Pra u sigurua që bota të di, jo vetëm se ku është Kosova, por që bota ta marrë vesh për se cilin krim që Serbia kreu në Kosovë. Pra ndaj edhe jemi këtu për të nderuar atë punë, për të nderuar atë përkushtim, për të nderuar atë sakrificë e mbi të gjitha, për të nderuar shembullin e bashkimit dhe unitetit të cilin e ndërtoi presidenti historik Ibrahim Rugova. Ju e thatë me të drejtë që kjo është kompetencë e mbi të gjitha përgjithësi kushtetuese, po në të njëjtën kohë është edhe në vullnetin e partive politike dhe përfaqësuesve politik në vend që ta tregojnë po të njëjtin përkushtim, sepse besoj qytetarët nuk do ta falin askënd në qoftë se në këtë kohë të rënd për Kosovën, kur ne duhet të flasim një zëri për krimet që i ka kryer Serbia ndaj popullit ton, që ne të bëhemi peng i politikave ose dallimeve ditore. Prandaj është më rëndësi që për çështje që janë të interesit nacional, të bashkohen që të gjithë dhe natyrisht për sa më përket mua, edhe në pozicionin e ushtruesës së detyrës së presidentes, unë do të jap kontributin maksimal, por kjo, siç e thash, mbaret edhe nga vetë vullneti i përfaqësuesve të tjerë politikë.